Nga data 1 nëntor deri në 1 mars të vitit 2014, ndalohet në liçenin e Ohrit gjuetia e belushkës me çdo lloj mjeti dhe mënyre. Pas kësaj date dhe në vazhdim, inspektorati I peshkimit ka ushtruar kontrole të erëpasershme në liçen, ku ka bërë edhe sekuestrimin e mjeteve të gjuetisë për mjaft peshkatar, si grepa, rjeta e motora varkash. Përgjithësi inspektorati të peshkimit në Pogradec sqaron për televizionin Sot 7 se puna do të vijojë më tej edhe gjatë muajit dhjetor veçanërisht deri në 1 mars, pasi nga 1 dhjetori deri në mars të 2014 do të ndalohet edhe gjuetia e Kuranit dhe të gjitha specieve të tjera në liçen. Përveç sekuestrimit të mjeteve të gjuetisë, të gjithë këta subjekte që ushtrojnë këtë lloj gjuetie do të gjobiten dhe do të shkojnë për ndjekje penale sipas ligjshmërisë në peshkim. Sot me daljen e urdhrit të ministrit për ndalimin e gjuetisë të peshkimit në liçenin e Ohrit, inspektoriati I peshkimit Pogradec po ndërton punën e tij për bashkëpunim me strukturat e tjera, siç është policia kufitare në Mol, policia e Rendit dhe policia bashkiake dhe policia komunale. Për këtë vit, zbatimi I ligjit të peshkimit dhe urdhrit të ministrit do të bëhet dhe në masë tjetër akoma më ndëshkuese për të bërë të mundur të më thënë ndalimin total të gjuetisë, ashtu si shkruhet dhe në ligjin e peshkimit. Është me vend për të thënë që vjelja e gjobave dhe sekuestrimet do të bëhen edhe me vendimet gjykatës edhe në përmjet përmbarimit Pogradecë.